është një proces i mundimshëm derisa të vish tek rrugëllaksimi një të një produkti final që sigurisht Io sono me njëherë dy kurve se ka përdo t'jepet! Në shumë! Në shumë! Kuptoni edhe ju mua. Koordinatori rajonal i korporatës tonë nuk mund të ketë tatuazhe, kjo është e qartë. Ju jap para, fuqi. Dhe për të film, kërkoj bestifit. Ishtë në tatuazhe. Ashtë kjo një shkëmbim i keqë. Ju e dini shumë mirë se nuk bëhet fjalë. Gjatë vitit parë për gjëra të ndryshme, kam parë se si ju i keni thyer sekond për sekond, minut për minut. Pastaj ata vetë nënçmohen. Pas kësaj mjafton një lëvizje e vogël sa ata nënshtrohen për gjithçka. Korporata mund të qëndrojallësh, por njerëzit. Ndoshta kjo është arsyeja pse nuk duhet të hiqen në tatuazh. Çfarë do të thotë? Nuk do të fitoj atë punë. Do të më largoni dhe nuk do të udhëhesh njerëz. Nuk do të marr makinën tuaj të re. Ai dini se çfarë do të thotë të lindni përse. Ai dini se si ndjehet një njeri me cilin kalimtarët e kanë thyer kokën. Të jenë në fund shumë e vështirë të ngritur. Shumë më e vështirë se sa kalimi i të gjithë këtyre fazave idiote të kualifikimit. Falni që keni ardhur. Njerëzit sot i kalojnë media. Kaos i vërtet. I godet në tru dhe e duan mallin në çast. Ndërsa zakonisht rrin kot të zvarritur në orë të tëra dhe nuk vlen asgjë. Tim më në çdo histori për pakë. Unë jam klient i referencës. Natyrisht. Nëse duhet do të anashkalojnë gjithçka që ju ta merrni shërbim. Vërtet. Tash më të bëjë këto. Çfarë dini ju? Ju jeni fytyrë rëndësishme. Nëna ime punonte 12 orë në ditë që të mos ngordin nga uria. Derisa një ditë i thanë, faleminderit, je pushuar nga punë. Ti Robert Tani jemi të gjithë ditë. fare, ti volevo në këtë ras në barim. Jam ata. Robert, grazie. Nëse keni nevojë, problem. Me para, apo me njerëz, çfarë të çfarë të tregon? Jo, jam të kishte organizuar të gjithë e mbani me nëzimi. Asgjë nuk i linte rastisë. Perfekcion absolut. Qëtëso, ke kaluar shumë kohë, në partë, nëse keni nevojë për diçka, për do një punë, për diçka tjetër, tregon tutë. Çfarë budalla dhe ç'është për fletë? Me vite me si fole një fjalë tani kaq shumë muhabet me babin.